Rabi, kush ka më katuar? Ky apo prindërit e ti që ka lindur i vend? As ky nuk ka më katuar, as prindërit e ti. Por kjo ka ndodhur që tek ai të duken punët e Perëndisë. Ne na duhet të kryejm punët e atij që më ka dërguar sa është ditë. Vjen nata, kur askush nuk mund të punojë. Sa kohë jam me ju në botë, unë jam drita e botës. Lau në pelk të Siloamit. A nuk është ky ai që rrin të ulur dhe lypte? Ky është ai. Jo. Por në gjana ti, unë jam ai. Si pra t'u hapën syt? Një njeri që quhet Jezus, bëri balt, më leu syt dhe më tha. Shko në Siloam dhe lahu. Shkova dhe më t'u larë, më erdhën syt. Ku është ai? Nuk e di. Si erdhi shikimi? Ai vuri balt mbi syt e mi, u lava dhe shoh. Ky njeri nuk është prej Perëndis, sepse ai nuk e mban të shtunën. Si ka mundësi një njeri mëkatar të bëjë të tilla shenja? Çfarë thua ti për të? Me që ai t'i hapi syt. Ai është profet. Bën zë prindërve të atij. A është ky djali juaj që thoni se ka lindur i verbër? E si shehej tani? E dim që ky është djali ynë dhe që ka lindur i verbër. Por se si shehej tani, nuk e dim. As kur që hapi syt, nuk e dim. A është në morsh, pyeteni, dhe do të flasë vetë për vetën e ti. Jepi lavdi Perëndis. Ne e dim që ky njeri është mëkatar. Nëse ai është mëkatar apo jo, nuk e di. Një gjë e di. Ishte i verbër, tani shikoj. Çfarë të bëri ai? Si t'i hapi syt? Ju a thash tashmë dhe ju nuk e dëgjuat.
Përse doni të dëgjoni përsëri? Mos doni të bëni edhe ju dishepujt të tij? Ti je dishepulli atij, kurse ne jemi dishepujt e Mojsiut. Ne e dim që Perëndia i foli Mojsiut, por këtë nuk e dim nga është. E pra, kjo është e çuditshme që ju nuk e ditë keni nga është. Dhe megjithatë, ai mi hapi syt. E dim që Perëndia nuk i dëgjon mëkatarët. Po nëse dikush ka frikë Perëndin dhe bën vullnetin e tij, këtë e dëgjon. Që prej fillimit jetës nuk është dëgjuar që ndokush t'i jap syt atij që ka lindur i verbër. Po të mos ishte ky prej Perëndis, nuk do të mund të bënte asgjë. Ti të i ke lindur në mëkate dhe na mëson, e? A beson ti në birin e njeriu? E kush është ai, zotri, që unë të besoj në ta? Ti e ke parë. Është ai që po flet me ty. Besoj, zot, dhe e adhuroja. Për gjykim kam ardhur unë në këtë botë, që ata që nuk shikojnë të shohin. Dhe ata që shikojnë të bëhen të verbër. Mos jemi edhe ne të verbër? Po ti ishi të verbër, ju nuk do të kishit mëkat. Por tani thoni, shohin. Prandaj mëkati juaj mbetet.